Vaksinimi detyruar edhe në Shqipëri, zbulohet SMS-ja që kanë marrë punonjësit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Një lloj si vendet e tjera, edhe në Shqipëri do të filloj vaksinimi detyruar për të gjithë punonjësit e sistemit arsimor, duke nisur nga sezoni i ri shkollor, se cili mësues duhet të jetë i pajisur me pasaportën COVID, sa kaq drejtuesve të institucioneve arsimore u është kërkuar lista e gjithë mësuesve që ende nuk janë vaksinuar, duke u bërë të qartë përmes një mesazhi se ata duhet të marrin vaksinën anti-COVID patjetër, mesazhi që kanë bërritur në mesazhin e drejtuesve të institucioneve arsimore. Përshëndetje, brenda ditës së sotme do të dërgoni listën e mësuesve që nuk janë vaksinuar. Ju lutem sqaroni mësuesit se muaji shtator 2021 i gjithë stafi drejtues mësimor dhe ajndimës e institucioneve arsimore duhet të jetë i vaksinuar. Edhe një herë lexoni mirë mesazhin të gjithë mësuesit që nuk e kanë bërë vaksinën, urgjent të plotësojnë tabelën. Raportimi duhet urgjent për zëvan.